Klevisi, Profesor, qa bën? L'adrenalina, La Qolja. Ku je, më? La Qolja City. La Qole City. Ku je, Klevis? Ja, ma, po di. Si të kam? Mirë. Në shpia si ke? E di. Si ke qenë sot? Me la stela apo pa la stela? O fjerak. E nga të më olci. O s'kam se nga s'mo një olci këte, po as perëndia o shok. Ore, Klevis, je në shtëpi tënde apo në shtëpi ndonjë boti tjetër? Ha? A je në shtëpi tënde apo i ke hyrë ndonjërit në shtëpi vëlla? Në shtëpi time, vëlla. A je në live-in tënd apo je te live-i ndonjë tjetri? Te live im, vëlla. A je në punën tënde a je te puna e ndonjë tjetri? Te puna ime. Atëre, qa u ka bërë Klevisi nga duke qenë në shtëpi ti, në punën e tij, në live-in e tij? Qa i ka bërë Klevisi dynjas? Qa i ka bërë Klevisi TikTokut? Lërën e Klevisin e atëre, lërën e shikoj teresin e tij të bëjë TikTokëre. Lërë se këtu në TikTok kanë hyrë njerëz që kanë thënë s'kemi lidhje ne me TikTokun e kështu e ashtu edhe kur ka ardhur puna, rri non stop live në 24 orë duke lozur. Ore. Jo s'ben dënime, jo kështu e jo ashtu e burra të rende, burra të bëdhenje, burra kështu e burra ashtu. E kur vjen puna rrin aty. Lërë në Klevisin ore se ka mbajtur kaq vite TikTokun ore duke bërë qyfyre gallata ore. Lërë se do filloj prapë ore, po, ore dëgjoni një sekond, ju që bëni TikTok, që paragjykoni Klevisin, që bën dënime, edhe që bën qyfyre, troç muhabetit na keni çar kokën e karit, edhe ne që shikojmë. Keni të fala nga profesori, na keni çar kokën e karit që e paragjykoni, jo bën dënime, jo bën kështu, jo bën ashtu. Lërë në tjetrin aty të bëj TikTok ore. Lërë një ore se do t'i ta nxirrin nga TikToku, se do marri dhe ky 50 euro në ditët edhe ju prishet punë, ju do t'i ndani ju të tjerët. Lërë një mos e ngacmoni tjetrin, ore, lërë një të bëj ka 1000 hallë në shtëpi ore. E ka tjatin shtrirë këtu e 7-8 vjetëre. Pse nuk doli njëri nga ju të thoj hajde ta ndihmojmë, ta shikojmë, çohet baba jot me apo nuk çohet? A e keni pyetur ndonjëherë? Ju që i bëni qefin, kot sa për të quajtur dhe pastaj na krahu tjetër çfarë nuk i këpusni. E ulni, e tallni, e ofendoni. 7 vjet e di unë që ka baba në shtrirë në krevat. Shtriro, shtriro, e do 100.000 lekë ilaçe në ditë, të jetoj, të marri frymë. Do 100.000 lekë ilaçe në ditë të jati këtij ore, të marri frymë ore. E dini apo se dini ju, ju që bëni TikTok ore. E do dali aty, o, do ulrasi, do bërtasi, do thërrasi, ça të bëj, nga t'ja mbaj. Ju kur ka audiencë hyni, kur i bja audienca Klevisit, nuk ja çoni live-in ndonjëherë. Jo re jo, se ashtu është, se e di shumë mirë ore. Ik njëri te shtëpia e Klevisit. Hipi njëri nga ju makinës, ikni në Vlorë te Klevisit te shtëpia. Ikni. Shikojeni një situatën. Po dalin aty njerëz, Klevisi 1 metro e gjysë është. Këtu po dalin 2 metrosha që po lozin. Pse s'u thoni atyre ju? Pse nuk u ktheni? Pse ka lozur ky bixhoz, po ata nuk lozin bixhoz? Po ata nuk pinë drogë? Po ata nuk bredhin për kurva? Apo ata janë shembullor, babi, mami dhe te shpia? Ore jeni mirë ju apo jo ore? Po ata të tjerët, që i keni lëshuar ju Klevisit, Klevisit, Klevisit. Apo hajde se Klevisi. Rrini ore mirë ore. Lëreni rahat ore. Lëreni rahat ore, shok. Ky është realiteti o ky ore. Të gjithë këta që rrinë këtu nëpër TikTok, të gjithë e kanë një ves ore. Se s'ka njeri pa vese sot. Edhe ju që na shikoni, edhe ju e keni në një ves. Klevisi paska të gjitha të këqijat, te Klevis Çela janë mbledhur të gjitha gjërat negative. A ka ky gabime? Ka sa të duash. Po qysh ta varim Klevisin e se Klevisi që janë ka për të marrë do bësh shembull, a? Klevis. Klevis. Të du fort Klevis Shakir, kur u mërzit ti. Ore, Profe, ore. çfarë bën? Ore profe. Ku je Ore, ore vlla? ore. Çka ke profesor? Ë? Çka ke? Ke që të ishu sikur të ka në fakt. Rri Po mirë. më vjen inat. Se Po më vjen inat ose e shikoj komente gjëra është bër është bër Klevisi sikur është më i keq i TikTokut ky. Ky po Jo, bën se nami TikTokut, ky po bën 5 milion euro dhe duhet ta nxjerrim keq me patjetër, se ky bën 5 milion euro në ditën në TikToku. E ky do hequr na TikToku se ky e këputi TikTokun. Klevisi është më i mirë në TikTok, është. Dum s'dum ne, gallat, po unë i kam thënë Klevisi që në fillim, ti vllai mos u merr me dallavere me sherre, ti merru vetëm me të qeshme, me gallata, O tani më me tana. gjërat e tua. Tash i Unë bëlqir këtë mos e e kam ti. thënë Klevisi. Po komentoj mirë se s'du me çajt në familje. E mos më ha karin mirë tjetër, s'ta fus karin në gojë, kupton apo jo? Ta lëpis Ti që thua, të gjithë kemi halle të punojmë. Dakor. Ne të gjithë kemi halle dhe të gjithë punojmë. Edhe Këtu të gjithë rrinë TikTok, edhe në TikTok. ore këtu TikTok bën 1000 shqiptar ose 2000 shqiptar. Nga këta 2000 shqiptar, pse keni zgjedhur Klevisin që t'i çani karin dhe t'i thoni për dita çohu e punoti? Pse s'u thoni të tjerëve ju? Çohu e puno. Pse nuk u thoni ore? Me Po i po ku thoni dhe? bravo ti, ti je kështu, ti je mbret, ti je perandor, ti je ashtu, ti je kështu. Pse ata nuk kanë krah shpatlla? Që të çojnë të punojnë? Klevisi të çojnë Po të punojnë. dëmtuari, Ata le të Redi. bëjnë TikTok. Kujt po i thua, o profesor? Publikut. Ndaje mendjen nëse do të jetë vinë njerëz punë haroni, do ta kishte me mua. E kam me publikun, vlla. E kam me publikun. Nuk e kam me asnjë lloj personi, e kam me publikun. Që komentojnë, është kështu, është ashtu, është ashtu. Edhe unë los bixhos. Qa do thoni ju? Po ti pse los bixhos? Loso. E di kush e ka fajin. Ha. Ky zotëria vet që lexon çdo lloj komenti dhe nuk i bën bllok dhe kthen përgjigje dhe acarohet me mendjen e vet, edhe fillon e bën gjendje më alarmante, u jep zë. Vin më sigur i thon këtij të njëjtat gjëra, më thon edhe mua. Ore, ashtu më thonë edhe mua, re. Guaron. Kështu që ky mund t'i bëj bllok njerëzve, po atë thon ty, pse si jep zë ti? Pse si jep zë Olsi? Pse si jep zë tjetri? Sa herë kam thënë ty, dhe në privat edhe këtu, o Klevis, futi bllokëre. Po pse i familjen? O Klevis, futi bllok, o shok. Prap ky. Futi e bllok, mos e përmend. Mos e përmend fare vëlla. Ku di kam bërë keq na njërit na ju në TikTokun, ora njerëz. Komente, po o ti, Klevis, Vëlla, futi komente, ti bllokër. çfarë s'thojnë, Keq si vlla, ke mos bërë u kujtin e ngano, njëri. Ua, mos u gjë që ngano ndodhi. nga komentet, U acarove o, sa acarove me Klevis. atë tjetrin, nuk kishe nevojë të dilje ta shaje ta bërtishe. Thash, lera se marr unë telefon, e sojnë muhabet. Nuk kishe nevojë të dilje këtu ta shaje, fare. Po mirë o vlla. Se me thënë drejtën, Njerëz kemi gabojmë o vlla. po dakord, Nuk ore, po shko ai ti nuk më shau. Klevis. O babale, O Klevis. për atë pjesë, Është asnjëri edhe perfekt o unë, vlla. edhe unë kur Gjithë kam njerëz folur jemi telefon, gabojmë. i kam thënë, o Klevis po, për këtë gjë i thash ke gabuar. Jo më ngacmoj më kështu më ashtu i thash nuk i se nuk dua ta përgojoj. Ore, gjë çik mua, gjë çik mua. Po, Unë i në kam në thënë kra... vlla, nuk i O them profesor, ti, për të ti, ti, gacmuar, ti. për të gacmuar Njerëz gjë, jemi ai që ndoshta marrin se frymë gabojmë. ai ndoshta se ka kuptuar e ka gacmuar ai. Për të gacmuar e ka gacmuar se unë kam pa live-in. E ka gacmuar sepse ky ka thënë me shaka që do të bëjmë box. Ai se ka kuptuar, e ka kuptuar ndryshe, jo shok. E ka kuptuar ndryshe për vetëm arsye se ai ka pas debate më përpara me këtë, që nëse dini fare, as ti as unë, asnjëri nuk e ka ditë. E kupton? Tani ky nuk kishte nevojë ta agresonte Gjerën aq keq. Kur të E kupton se nuk gjë, shahet, ç'ko do të thonë nuk shahet tjetri tash na gruaja, o vlla. O vlla, unë Themi s'kam drejtë. dash me të fol. O babale. E mirë o vlla, e, një sekond tani, një sekond. Më fali me shpirt, tani, dash më fal ai personi, dash më fal, unë i kërkoj Okej. falje familjes së vet, pa familjes së vet, na i bëj Allah familje vet. Po unë, me thënë të drejtën, që mi foli plaka, ashtu i folëm tamam, vlla. Unë edhe plaka. Që më bëri plaka këtu, vlla. Nuk është se jam dora unë plaka. Jo për frikë, as për gjë. Unë ti thova unë njerëz jemi vlla. Gaboj, unë i kërkoj falje familjes vet. O Ai Klevis, të bëj çfarë doj. Dash ma fal, dash mos ma fal, se them për frikë, e them njerëz jemi vlla gaboj. Nuk ka falje thot njeri, po mira s'ka falje në rregull. Ti që po mendove, s'ka falje në rregull. o Klevis, nuk është puna faljes faljes, se s'ka lidhje falja, vlla. Muhabeti është ti me personazhin që je në TikTok, nuk të shkojnë këto gjëra, vlla. Se ti Miro, s'ke a e nevojë. dhjeva unë? Okej, po A a e dhjeva kuptoj çfarë unë? po them. Po A e dhjeva, më, a e dhjeva unë në rregull. Po pse si thoni dhe atij personi që e dhjeu me mua vlla, ç'a pata më? Unë Okej, s'bëra okej, gjë. po flasim bashkë, po flasim. Dëgjoj, me ty. ata Po kërkoj vetë vlla personi. Personi do Ata flasim. sa ditën lërë se marrën telefonin e zitën në muhabet. Ti mbrapa fillove agresove gjërën, edhe tash u sa marrën telefonat se ti ke sharë. Çfarë ti them unë? Çfarë ti them? Ore E si sot personi, marrë për po jo vlla, po e- Shasin në Europë. Jo, një sekondë, jo, dale një sekondë, personi- Çfarë leo, Po personi vërtet sa e ka ndarë mendje vlla, Çfarë? personi duhet të niset edhe na vetja vlla. Më provokoi dhe më nguli plakën këtu në live vlla. E kupton vllajin apo jo? Ka hap një muhabet që është para 3 vjetësh e kemi Levis. mbyllur dhe unë Jam me ty për atë pjesë. nuk e kam zënë më në gojë. E ka ardhur në live, më ka dërguar live-in. Jam me ty me atë pjesë. Ta kam thënë dhe këtë. Levis, kur ke debate Unë i gjëra, kërkoj nëse falje, zgjidh dhe plakën, kaq mbaroi filmi, i kërkoj falje Jo në familjes. rregull, ti shumë mirë bëre që kërkoj falje, ore, bravo, ti bëre tatën. Tani më dëgjoj mua. Ta kam thënë më parë, mos e Njerëz nxirr jemi, plakën, o, ikim. Mos e Një nxirr moment, plakën në live. Ai, unë, kush do Ti, qoftë nuk është në plaka neve, jote. i shket Mos e trurin nxirr në njerëz. plakën, Mos e nxirr plakën në Ai live. po duhet ma fali, po duhet mos ma fali, se zora unë plakën, doli vetë plaka, i folëm tamam vlla. Ore, po Tani, dakord, flet po mos e plaka nxirr. ime, apo Merre plakën ai telefon. Apo plakën Jo, ai njerëz, unë e dëgjoj vlla, edhe këtu në TikTok, edhe jashtë live-it, në Po realitet. dakord, dakord, po. Tani që Në bëra atë gabim. moment- Po njerëz jemi apo. Nuk mund ta nxirrje Po, këtu, vetë më merr zoti në telefon. që s'ka bon. Më Tani, mirë, s'ka e merr në fal ai telefon e boti të flisë mua. plaka jote në kamerë apo ku ta di Jo, unë. S'ka fal, në E jam rregull, live. S'ka problem. Ore, Klevis, o, ti ai, do me thonë, unë s'kam çfarë me i thonë Aronit, valla, se këtu tani ka shku muhabeti, sikur vetëm vet ai po i desh zemra me e lënë këtë muhabet, se njeri s'me i thon nuk ka drejt me i thon se je sha atit familja, je sha atit njerëzit e vet, edhe s'kena s'kam çfarë me i thon unë. Po unë po të them ty, ti nuk je personazh për me shajt, nuk ke lidhje ti me shajt, o shok, ta ka thash edhe para se me u kap. Thash, o Sa me Klevis, do bëj po Klevis, nuk do deri çfarë TikToker, mos shifta lapanjoza që shajnë këtyre se do kapin nuk të gjitha. je ti, nuk je ti personazh që të shash miletin, o vlla, se t'ke S'ri nevojë, ti si ti ke, puna jonë, valla, ke pa ti ke pa profesorin sa njeri, ke pa Rolcin, ke pa mu. ti ke gallata, ti ke muhabet, ti ke Ore ne lojra, kena ti ke shajt me të gjitha. vërtere, po ne kena Po shajt çfarë kur me na ka shajt? shajt, o valla, nuk kena shajt ne. Po e kemi Kupton? shar kur na i kanë sjell atje ku nuk u mbanë me, o vlla. E kupton, o, na i kanë shar familjen me ditë që kemi dalë, kemi shar 5 minuta, apo 5 sekonda. Po Gjithsesi, trasnuan. gjithsesi se unë kam folur me Klevisin privat, o vlla, bale edhe Vlla, i o, thash o, Është muhabeti vlla, vlla, unë dua show Nuk asgjë. është muhabeti këtu, Kam vlla, nevojë se për çka shajt. shajt, se s'ka rëndësi çka Unë jam i shajt. drejtë për drejtë dhe nuk Mund jam shash naiv një më vlla, jam i dobët, drejtë për drejtë, jam mund naiv shash një vlla. më të fort, nuk ka lidhje fare kjo. Po muhabeti Nuk është dina intrigat, e kupton, jam i drejtë për drejtë vlla. Levisi është tip që s'ka nevojë me Po, unë shaj. kërkoj familje Levisi vet, ka audiencën kërkoj e familje vet, vet. ka gjërat e veta, s'ka nevojë të shaj, valla. Nuk është se fiton ai gjë se shaj, ti kupton. Ky vetëm I pik kërkoj vetes falje i edhe duhet atij, kusha. tani, se s'ma fal ai është punë tjetër vlla. Ai e di vet. Është tjetër më besë se gaboi ai me nanën. Ishte gaboi ai me nanën e këtit. Ky ishte burr. Vinte ta kap. I ke kape, valla, mos çfarë muhabet. Se për çfarë shau ai, flasim drejtën. Nuk shau njeri, as ofendoi njeri fare. I tha ti do Klevis do rrife shumë keq, kaq, e iku. Si foli një gjë tjetër keq. Po, i thanë se do të rraf shumë keq, kaq. Pse shau, vëlla? A do flasim drejtën tani, vëlla, flasim drejtën. E trem shtrema. Vëlla, në këtu, Klevisi bë gabim që e nxjerr nonën ja. Se këtu, po të thot tjetri do të rraf, do të rraf, këtu janë live, Kesh. këtu, këtu familja e merr vesh, vëlla, se ti po i bën që atë live, kupton. Se unë dikur, kur kam kur kena qenë të ri, familja ime e Jam merrte tërë vesh vëlla kur ikshim nëpër rajone, kur ikshim O nëpër Francë, të gjithë burgje, i bie me dorë, nuk i Aroni bie merrte me dorë. vesh gjonat. Se Vetëm ai. tani vëlla Edhe këtu në ti, TikTok me Franci bëj bie me dorë. problem, ta merr vesh Edhe direkt Klevis. familja. Apo jo profesor. Edhe të gjithë i bie me Ti dorë. me pasi problem, ata merr vesh baba, vllai, të gjithë Ore, se ja thojnë. ore Olc, gjoj një sekondë gjë. Për mendimin tim, Po s'të ka dalë, po s'të ka ra me dalë, se dhe mund dalin nesër pas nesër e Francë. ta jap mendimin tim tamam për situatën e Klevisit, e kupton? Edhe Jorgo i bie me dorë. Dhe unë e kam parë, gjoj sekond, situata e Klevisit vëlla, nuk është se ky u shfry aty ore tek ai tek ai që bëri atë gabimin, e kupton? U shfry o vëlla, që u shpreh aq shumë. Ky vëlla atë e ka të ngarkuar dita ditës. Ky këtu në TikTok vëlla u u la më njanë, u anashkalua me ditë me radhë, me javë. E kupton, hyri në live me një X person, ë po do bëjmë kozakun, hyri me një live tjetër, po jo, po se do t'japim të drejtë babales, hyri me një live tjetër, po jo, po se do t'japim të drejtë Olcit. Edhe O profesor, ashtu, o vëlla. profesor, Ore, gjë këtu të gjë. Ore bale, po lërë pa ta mbaroj mendimin o. Ti do të thush që ka rënë depresion ke? Jo depresion o jo vëlla. Ore është ngarkesë o shok. Ne flasim një. O vëlla, për mendimin tim, është ngarkuar dita ditës duke u mjanuar o vëlla. E ka thënë tani unë, ore, konsideroje veten tënde o aver. Vete çdo ditë të kalçetu me një grup çunash, pastaj ata të thonë lere mos hajde ti sot, do vi Olsi. Rri ti, tak, pasandaja op, do vi babalja, rri ti, pastaj ai tjetri do ikin për bilardo vëlla, po s'ka vend për ty. Op, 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 del ti rri vetëm te stoli te shtëpia vëlla. E thoj ti po dalë, po unë. Jam dakord me ty, profesor. Edhe shpërthen, o vëlla, nuk di çfarë bën, ore. Jam dakord me ty unë. Po ti mbaj qëndrim, mos ik me të ndush kalçeto të prisësh portat. Ore bale, po tani ashtu e menaxhoj situatën ajo, i doli situata nga Po kontrolli. o mirë, vëlla. sa i kam thënë, unë edhe ti bashkë. Jo vetëm unë, po edhe ti. Sa i kemi thënë, o Klevis, pritër, duro se një po bëjmë shaka. Sa i bëj shaka me Olcin e këtë, ky ikën dhe na lajin atë. Ore ti bën shaka, o vëlla, po ti je në rregull. Olsi bën shaka është në rregull. Klevisi e ka detyrim për caktim o babale se të mos i Po, pra, themi po. gjërat. Po, e, po. Ka ca gjëra Klevisi detyrim për Na fut caktim blok vëlla, mua kur edhe mua edhe Olcit ne e dim, edhe heq na heq bllokun prapë edhe prapë jena këtu me Klevisin, po të tjerë nuk durojnë Klevisin, o shoku, se s'janë gjithë si puna jonë edhe. Ne s'mërzita me këtë, unë s'mërzita me këtë vizën. Po Unë e kupton, di ashtu ti me s'mërzitem me këtë vizën. Klevisin, po të tjerë mërziten. çaj o shok. mend më E thonë, mërzit. Kush e sjell pasi trapi, më vëllai vëlla, veç aty. Unë bëj shaka me këtë vizën, kam qef ta gacmoj se me qesh me Ua bo, be, po. gjë gjë Që se. po ja prek. Edhe ne na Pra, I gacmojmë në gjo, komente. o Klevis, i gjo me mu jeton edhe 100.000 vjet. Në familje, në gjona emocionale që ty të prekin, unë s'të prek kurrë, kupton. Shaka, shaka do bëjmë, vëlla, se ne jena këtu për shakar, për të kalu kohën, si jena këtu për të bë burrin me mustaqe, kupton. Nuk e di, unë di të them këtë që për mendimin tim ky nuk e se ka pasur dufin me Aronin, ore, që kur e shikonte Aronin me zi priste ta ofendonte ta shante, a kupton? Në vend të Aronit mund t'isha unë o aver, mund t'ishe ti, ore, mund t'ishte babalja, po duket çudi. ore. Është agrovuar kot. Gabimi i Aronit ka qenë që i ka thënë, do të rraf, në syt nonës, ajo shumë unë për O mendimin tim, babale, ti e për kupton çfarë mendimin po them tim, unë apo jo? ore? më thon njëri në syt nonës të rraf, O, Ka mbaru pesh ka punë për qenë, mua. për Për mua mendimin ka tim mbaru punë. personal, më dëgjoj një sekondë, o vëlla, se dakord, unë dakord, ashtu, unë dakord. Për mendimin tim personal, në vend të Aronit, mund t'isha unë, mund t'ishe ti, mund t'ishte Olsi, mund t'ishte Driloni. Ai tha Driloni, do idhu për jashta. O vlla, gja aty, Po, po, ka kuptoj që pas diçka sa nuk ditë. po shkon, o vlla. Ka pas sa ditë, ka pas sa ditë që s'ka qenë terzi, e kam vënë re. Se Driloni për shembull e ka ky Drilonin Po he, brenda tani duhet. jam Po të kujtoj thoj edhe Drilonin. A e Ky prisje Drilonin e ti ka. Ols, ti thoshte ky Unë Driloni. Drilonin e kam shok familje vëlla, për zotin. Ky E Drilonin kupton? ka. Shok Ky Drilonin familje, ka jo, pas jo, herë Driloni, valla. Driloni të ka Driloni dhënë pis mundësi mobil. ty e shok që s'ti jep kush njët, a kupton? Po tani Driloni si të ka mendon dhënë ti kur i kur i tha Driloni të ka Driloni dhënë Jam mundësi dakord. që ty që ty s'të jep kush njët, edhe Driloni, ti me Driloni ke bë gabimin më të madh tatin që ke bën ndonjëherë këtu në rrjetet sociale të vis. Kupton? Po mirë, o kam bërë gabim o vëlla. se. Edhe edhe Ore, edhe gjithë po ta këtu, them. gjithë këtu do pash gjëra, to avere, e kupton, Po ta gjithë them. këtu do pash që nuk ishte diçka normale ajo që ndodhi. Mos i Po bëjmë ta më them. gjyq. Bëni gabim, bëni gabim me këtë drejtë sa valla. Kaq. E kupton tani, kërkoj falje, pa pranoj faljen, nga pranoj. Si ja pranoj faljen, tani Kush ka topi bëhet? O babale, që ka bërë gabim, nga nga një gruaja. sekond. Kush ka topi O u babale, bë që ka, që ka bërë gabim, unë kam folur ditën tjetër, se atë ditë Do jo. nuk flisja dot, e kupton? a? Edhe normalisht ja thash, o Klevis gabove i thash. Unë bëri kështu bëri ashtu, nuk e shave atë thash personalisht, o vlla, i është hyrë më tutje. Nuk i the thash as legend, as hunder, as kokmath, as kështu, as ashtu. U shtyve i thash më shumë se sa duhet. Ky është gabimi jot. Këtu ka dy lloj gjërash, ose do dalësh të bësh gango ose do dalësh të bësh lango. Këtu po kërkove lule lule nuk mund dalësh të bësh gango profesor. Edhe unë nuk nuk kam, po edhe unë këtu po rri lule lule. Se mu fik telefoni, ma bëni Allah. Mu fik telefoni, bëra nga karikim. Mu fik telefoni, ma bëni Allah, do njerëz. Për po Klevisi me ne rri ditë për ditë valla me mu me Olci me ne ka ne Klevisi, Klevisi nuk di rri as me ne o vlla. Unë bëj ta mua për Zotin e madh, çka kam me Dëgjoni Klevisin? një valla? sekond, dëgjoni një sekond. Çka kam me Klevisin? Kam ndonjë gjë me Klevisin? Klevisi veç me ne Një ka një gjithë sekond, kohës. valla, një e ka për sekond, net. valla, një sekond. E Dëgjoj ka valla. për net. Ha të flas unë valla. O Mateo. Fol. Po. Ha? Flas dy llafe unë. Ai personi, ndash ma fal, ndash ma fal. Unë i kërkoj falje për familjen e vet dhe po më provokoi vetë valla. Pati si pati situata, ai e shtyu. Jo të marr peng, jo të kështu e zgjati vetë valla. Ja ku ishte profesori këtu vetë, unë ai dhe profesori ishin. Unë s'dija gjë fare. E kupton, unë qa duke bërë gallata, uju. Po, I po, thash po me t'isha shaka. Po t'isha unë aty do të thosha Klevis dili jashtë, dili jashtë, dili jashtë do të thosha. A kupton? Leje mos e zgjat këtë muhabet, mos u kap këtu. Po miro do më rafin, e mora veshën që do më rafin. Po qa do të rrafin e bushe s'ka Jo. lidhje se sa ajo rrafja nuk i dihet o vlla. Do Mateo, ku je bravo? Do më rafin, Rrafja po unë Gjë, e di qa, burra, qa se person muhabeti jam unë është- vlla. Unë po them i gjë Klevis. Ta them Unë kur të kërkoj seriozisht. falje me shpirt, edhe ti vin që më re, unë nuk bëj më mbrapa vlla. Ore, o, o Unë Klevis. kur të kërkoj falje me Leri, shpirt, Leri, Leri, unë jam Leri i drejtë, jam naiv. Leri presionin, Nuk Leri jam i presionin. djallëzuar, as më futi ri asgjë. Leri presionin Po, dhe çfarë do kur- bësh? Çfarë them unë, them unë çfarë do bësh. Nuk kam gjë unë, Aronin, unë me Aronin kam muhabetin super vaj, ta dish. Më respekton, e respektoj maksimum për Zotin e Madh. Ta them sa më mu. Unë them këtë, po t'isha unë, po kisha probleme në njërin, po të vinshi 10 veta, unë të paktën nuk do rrisha ulu ngri, ngri ulu. Njëri do ta rrifsha, po do ti do t'i bija, do t'i kthesha ose ose do t'i bija njërin, kujt i bija dhe po 10 veta do marrë të fus vrapit. Do të fus me vrap valla. Nuk le të vinë 10 veta, vlla, nuk kanë qenë 20 veta. Ti të paktën, po nëse do, mos urësh veten, ktheu. Po su ktheve, ke mbaru punë. Po mirë, Ti unë. vras vret njeri, harrosh, Klevis. vret Po një gjë kam unë, një gjë kam unë. Familjes tënde i kërkoj falje. Se njerëz jemi, gabojmë. Jo, më Ti kërkoj ndash falje dhe falje, atij. ndash mos e Ti fal. kërkoj falje ti, jo vetëm familjes. Po edhe ati, pasaj se qa bën ti puna jote, unë po të kërkoj falje, ta kërkoj me shpirtu, para gjithë njerëzve, vlla. Se gjithë njerëz gabojnë. Tani ti mendoj si duash, vetëm mos ma merr për dobësi. Kush do vi përpara meje, do haj plumbin. Kaq po ta them. Plumbin do haj, do t'i qi motrën, do bëj 20 vjet burg. Lere tani, lere tani. E, Mbaroj mos filmin. e jepi, mos e jep Kaq. vetë muhabetin tani për lidhje. E, fillove, a them fal, lere muhabetin tani Klevis. Ore, të kërkoj falje, lere tani. E pra. Tashi, jo edhe kështu dhe ashtu, po jo. Mos u fikson në komente, mos u mendo. O Klevis, për mendimin tim, gjuhi i pari. Në momentin që gju, shif ku të ikësh me vrap. Të gjyj me qa? Ha? Të gjuaj me qa? Me Po çfarë të bëj. gjendë të shoh? Meqenëse keni ardhur e çuna se jeni jemi vetëm në live, mos harroni Po datë brother, 8 mu, në orën mu 9 në personalisht, Shqipëri, po se them në orën kaq. 18 të Anglisë Babale ka një lojë super të madhe 3-4 veta, me 5 veta. 20 luana. Me e ballë. Sa ka situate që kanë ardhur për mu, unë i turra vetëm njonit. Boni follow, Atë e udh jeni gati për direkt, ditë. e kam sigurt. Do jetë loja Edhe të shoh me ekstreme, pikit, po nga të gjithë ta që kanë luajtur sot për sot, përveç Aleksit, se Do Aleksi ka rjeti. bërë lojë dhe me 100 luana, Se por për budall. ne të vegjlit, se ne jena çik kështu si më me pjeca më pjaca më Sa down. po bën ti po bën reklama tani ti. O vllai, mos bë reklam këtu ke live im o ti. Babale, o babale. O ky s'është mirë fare ky valla, o këti këti si kap mirë valla, ky e ka me penallti ky. Tani Do vlla më do të- bëjmë lojë dyshe dyshe vlla se jena që jena unë e babale ju të dy. Se kena dalë Ika ke një, puna natën, ne. ika një, ika, ika. Janë të vegjël të hapur. Ika, Nuk e po shoh. Pse e këtë sri vlla, ne ne diskutuam u mbyll muhabeti. Jo, jo, ika, natën të treve, natën. O Natën Klevis, e natën, valla. natën me o Klevis, Mbylla fare qetëso, lakin tim. qetëso, merri gjërat me qetësi. E mbylla unë lakin. Dëgjon ore, ti që po mos e mund ta dëgjosh. Po të kërkoj falje, s'ka faj familja jote. E po të kërkoj dhe ty falje. Po do vish dhe ti do më kërkosh falje që më ka ofenduar plakën këtu, se vetë e hape temën. Unë thash bëra shaka, tek e tek, siç bëjmë me çuna këtu që jemi dritare. Që jemi këtu te te live. Sa ka E bëjna kupton? se burra jena vlla. Edhe ai bë E shaka kupton? vlla, po ju ju ka kalu situata jashtë kontrollit, se edhe Aroni është Më detyrove bë shaka. mua, më Unë shtyve, ma Aroni, çove deri këtu te nëna, e kupton? o Unë Klevis, asnjë dëgjoj nënës veten. shqiptare si bëj kështu. E kupton? O, o Klevis, Ti unë nuk unë kuptoj kërkoj si- falje familjes tënde dhe ty, po jo për frikë. Po që e për frikë hajde në 20 veta valla. 20 veta, po mbaj mend. Në qoftë se ti bën kështu, se mendon se kam frikë unë, ti mund të më rash mua se mund të vish 10 vet, veti 5 vet, se vet zvindi. Po të kërkoj falje me shpirt që ta dish vetëm mos ma merr për dobësi. E kupton? Mos ma merr për dobësi. Unë jam këtu vlla. Haroje, e kam ndarë mendjen unë. Kam faj unë, jam unë faj, e kupton që të shava në familja, të kërkoj ndjesë. Gjithë para publikut, gjithë Shqipërisë, gjithë miqve, shokëve, patriota, patrioteve, se kam bërë mirë vlla që egzagjerova në familja, e them trosh, hapur, pa gabime. Ngrë duart lart them o vlla, po më detyrove ti vetë vlla. Më ofendove që të ofendova, nuk desha, po ma solle ti këtu. Unë s'jam një person negativ. S'po flas me.